Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit Ju flet Prishtina dhe mirë se po takojmë edhe këtë shtunë. Këtë edicion do të flasim për arsimin dhe aftësimin profesional. Do të mundohemi të kuptojmë se sa nxënës kanë aplikuar për të regjistruar në shkollat e mesme profesionale në kryeqytet. Po ashtu, gjatë këtij edicioni do të mësojmë edhe pse ka rënë mbjellja e grurit në kryeqytet. Nga informacionet që kemi 60% më pak hektar të mbjellur me grur. Në komunën e Prishtinës si vjet janë mbjell 60% më pak hektar me grur. Çmimi ulet në treg, mos për krijaja institucionale janë disa nga arsyet që bujqit kanë reduktuar sipërfaqet e mbjella me grur. Në vitet e fundit është rrit interesimi nxënësve për të regjistruar në shkollat profesionale në kryeqytet. Arsye për këtë po thuhet të jetë gjetja më e lehtë e një vendi të punës. Objektet e trashëgimisë kulturore në kryeqytet pritet që të përfundojnë së restauruari brenda 2 vitesh. Megjithatë, ndonë se komuna premton një gjë të tillë, ka objekte që ende s'dihet çfarë do të bëhet me to. Në zonën Prishtina e Re, ku përfshihen disa lagje, ka nisur ndërtimet. Në këtë zonë me plan rregullues parashihet të ketë objekte qeveritare, ndërtesa të larta banimi e shtëpitë të vogla. Si vjet në komunën e Prishtinës janë mbjellur 60% më pak hektar me grur. Ne përmes kronikës të përgatitur nga kolegja ime Qendresa Tërshani do të mundohemi të kuptojmë arsyet se pse po ndodh kjo. Motivi për punë nuk ju mungon, donë se këtë vit nuk presin të marrin më shumë grur se vjet. Kjo pasi Fidan Beçu, ku mbolli më pak hektar kësi kulture bujqësore, vjeshtën e kaluar. E arsye për këtë është çmimi në rënje i grurit. Nëse kësh pas çmim treg tonën, për ndryshe, nëse s'ka çmim, kjo shkon shkon pak si push puna. Kemi pas 20, si vjetë kemi 7. Më dhamë një miraf, si përfaqe është zvoglu si përfaqe. Kjo është arsye, çmimi. Si pas një bujku tjetër, ka dhe arsye shtezë pëse unë bëllë më pak grur. Për është qirjet mirë, po ka ma pak si vjetë, dhe me honë, nuk ka të mëllë, se kushtet kanë qenë vjeshtë, nuk kanë qenë të mira, s'kanë mujtë me mirë, ka 40% dikun ma pak, shpo mujna me vlerësuna. Por, kjo përqindje, si pas komunës e Prishtinës, është më e madhe. Në fatkesisht dikon 60% ka si përfaqe ma të vogla se që ka pas vitin e kaluar, ndërsa këtë vit këtë proces pritet të përfundojmë brenda 5 dite, eventualisht 7 dite, në qëse kemi kushtet e mira atmosferike. Në fakt, komuna ende nuk e ka një plan për të nxitur më tepër bojqit të merren me grur. Komuna gjerë me tash nuk ka ndo një plan konkret, se kjo është varet shumë nga vullneti i fermerve, dhe thot duke unis, duke pas për bazë që kryesisht gruri në komune Prishtinës me mbillet për plëcimin nevoja familjare dhe jo për treg, atëherë edhe komuna është orientuar pra për përkrajnë atyre sektorve të cilët gjenerojnë vendeve të punës edhe kanë potencial matë madhë për rritjen e kapacitetit të tyre prodhuesit. E është mos mbështetja mjaftueshme institucionale që po i bën bujqit të ikin kësaj kulture. Është nafte, është merit subvencionin, merit... Ka shumë aspekte që më nga një mu, shemull me mjetë bujqësore, me gjithë shka po, këto e kushte. Rendimentet e si vjetme janë 3500 deri në 4000 kg grur për hektar. Nxënës nga komuna e Prishtinës kanë shprehur interesimin e tyre që të aplikojnë për regjistrim në shkollat e mesme profesionale në kryeqytet. Cili është trendi? Ka më shumë apo më pak se vitet e kaluara? E mësojmë nga kronika e Qendresa Tërshanit. Gjimnazi nuk është më drejtimi më i dëshiruar për maturantët. As shkollat profesionale nuk janë më të urryerat.
Interesimi për të parat po bie, e të dytat po bëhen gjithnjë më interesante. Këtë e konfirmojnë edhe drejtorët të këtyre shkollave. Vazhdimisht po vjen të rrit interesimi për shkolla profesionale, për arsye se edhe vendzëzët e kanë pasë pas përfundimit gjimnazeve një pjesë e bukur e madhe e tyne nuk po mujnë të regjistruhen në për gjitha fakultetet ekzistuese. Prandaj është një e mirë që tani kanë filluar të orientohen ka shkollat profesionale. Për arsye se me shkollat profesionale këto mund të gjejnë vendin e punës, por disa mund edhe të studiojnë. Kemi bërë edhe një profil të ri që është për punimin e drurit normalisht, do tash është thuaj se ku edhe interesimi treguhet për këtë profil, ne po mendojmë të përgatitim një paralele. Dhe kemi edhe profile tjera të cilat po as paralele sa kanë shkuar i munduar të ruajmë indeksin e njëjtë. Njëse mos të sfidojmë as mësimdhënë se të menohen, por edhe fillojmë hapësirën në zonë që të regjistrojnë profile të cilat vërtet po i kërkon tregu. Në mënyrë që të rritet edhe më shumë interesimi të rinjeve për zanatet të shkollave profesionale, po bëhen edhe propozime interesante. Shkollat profesionale sfidohen pak në konkurs. Gjithëherë kemi kërkuar ne drejtorët të shkollave profesionale që konkursi mos të hapet për të njëjtën kohë me gjimnaze. Sepse ende një mentalitet i tillë që gjimnazet po i marrin nxënësit të cilët janë të interesuar ndoshta në mandatin apo në afatin e parë më herët. Po të kishim pasur një shkputje nga konkursi që shpallet më vonë, konkursi për shkollat e mesme, me siguri shkollat profesionale, po fjalën me siguri do të kemi interesimin edhe më të madh. Mirë, po dita ditës po shtohet edhe interesimi edhe vetëm nxënësve. Por jo të gjitha shkollat mund të pranojnë më shumë se 250 nxënës. Objektit na kush zën që nuk kemi mujt me shku me rrit numërin më shumë, po na besojmë se ka mëkani mjaftueshëm, derisa në të ardhmen na pritëm që ta rrisim numrin për arsye se më të vërtetë këto profile janë shumë të rëndësishme. Në komunë thonë se janë duke punuar që të ketë edhe më tepër të interesuar për shkollat profesionale. Shkollat e mesme profesionale, Gjinka Zulli, do të bëtë një investim bukur i lartë, ku kjo shkollë do të kalojë me qendër në kompetencë. Gjithashtu shkolla e mesme 28 nëntori, shkollë teknike, në përfundim si i përkallë laboratorin e ndërtimtarisë dhe do të thotë është e pajisur me gjitha që ka pajiset ku mund të zhvilloj një mësim praktik konform me profilin që ka. Dërsa shkolla Abdul Frashëri, shkollë e agrobiznesit, i posedon të gjitha kabinetet për të zhvilloj një mësim praktik. Afati i dytë për pranimin e nxënësve në shkollat e mesme të Prishtinës, ku pritet të ketë më tepër aplikues në ato profesionale, do të hapet me 19 gusht. Komuna e Prishtinës e disa nga to edhe Ministria e Kulturës ka nisur që të renovojnë disa objekte të vjetra në kryeqytet. Disa prej tyre kanë betur ashtu si që ka nisur për shkak të ndërprerjes së punimeve. Por se cila është situata aktuale e mësojmë nga kronika e Drindemirit. Punimet nisën vitin e kaluar, por ato nuk sosen as këtë vit. Në atë që konsiderohet si objekti ku nisi shkolla e parë Shqipe në Prishtinë, komuna bëri pastrimin dhe sigurimin e objektit, por jo edhe restaurimin e tij. Kjo, me gjasë, mund të bëhet më 2020. Është edhe tu bo monetalisht projekti për restaurim dhe konservim. Projektin është duke punu qendra rajonale. Ata janë të e përfundu projektin. Natyrisht komunës Prishtinës i mbetit tash që të largohë, së mos temi largu, për ndosha të shvendosim edhe disa lokale afariste që janë në objekt dhe rrëthësaj për të përfundu edhe projektin në mënyrë që ndoshta rrjedhimisht vitin e ardhshëm të kemi edhe restaurimin e këtij objekti. Kësi fati nuk pritet ta ketë së shpejti edhe një objekt tjetër i trashëgimisë kulturore që gjendet në rrugën Gjemail Prishtina, një pjesë të cilit u shamb vjet.
Sipas një eksperteje, kjo situatë u krijua si pasojë një qasje të gabuar të institucioneve ndaj këtyre monumenteve. Jemi dëshmitar të restaurimeve të vonume, restaurimeve të pakryme, jemi dëshmitar të monumenteve të cilat dita ditës po degradojnë si pasojë mos mirëmbajtjes edhe qasjes të thotë në restaurim. Do të duhej një qasje ma integrative të zonës së ngushtë për të kriju një perspektivë më të qëndrueshme edhe një situatë pak më relaksuese, zhvillimore edhe të rujtjes edhe të mbrojtjes edhe të regjenerimit të zonës krahas restaurimit të atij monumenti si të përveçëm. Profesoresha e trashëgimisë kulturore thotë se zgjidhja më e mirë mund të jetë krijimi një plani të konservimit për zonën e vjetër të qytetit. Është lënë mas dore që 20 vite, gati, do të thonë na nuk kemi plan të plan rregullues apo plan të konservimit për zonën historike, siç e ka Prizreni. Por kjo ndodh përfujse me të gjitha qytetet e Kosovës. Kjo është gabimi numër 1. E kemi ngushtuar apo e kemi ngushtuar këtë çështjen e trashëgimisë kulturore në monument të përveçëm. E saj përket konservimit në komunë, thanë se nuk ndenjë nduar kryq. Me CVB-n, në bazë të marrëveshjes që kemi me ta, jemi të fillu, dhe me thonë, edhe rreth planit të konservimit, komplet pjesës vjetër qytetit. Dhe me thonë, momentin që bëhet ai plan, atër gjithçka, jemi në faza shumë fillestare, kështu që më i me dhonë pak detajrë rreth ati plani, mirë po shpresojmë që si vjetë të krymë, të fillojnë hulumtimet e para, se si vjetë nuk mundemi me kry, por të ta qesim bugjet për vitin e arshëm. Ky plan, si pas drejtoreshës për kulturë në komunë, do të mundësoj që gjatë viteve të ardhshme të restaurohen pjesa më e madhe e objekteve të trashëgimisë kulturore në kryeqytet. Të nderuar miqtë e emisionit Ju Flet Prishtina, sot në studio do të diskutojmë për arsimin dhe aftësimin profesional. Dhe për këtë diskutuar për këtë temë, kam të ftuar tre mysafir, është zonja Valbona Fetiu Mjeku, e cila është drejtoreshe Departamentit të Arsimit dhe Aftësimit Profesional në Ministrinë e Arsimit. Përshëndetje dhe mirë se ardhët. Përshëndetje, mirë se ju gjatëm. Pastaj kemi zotrin Suat Berisha, cili është nën kryetar në Aleancën Kosovare të Bizneseve. Mirë se erdhët. Faleminderit sugjë. Dhe po ashtu kemi ekspertën zonjën Majlinda Bajraktari, e cila është e thash edhe më drejt ekspert e arsimit dhe aftësimit profesional. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Do nisim me ju zonja Mjeku, tash sfundi, ishte afati i parë i nxënësve të klasëve të nënta, të themi ata që e kanë përfunduar, që të aplikojnë për të regjistruar në shkolla të mesme. Ne do të flasim sot për ato profesionale dhe këtë vit, bazë informacioneve që i kemi, na thanë që në shkollat e mesme të kryeqytetit, ka një interesim pak më shumë vit pas viti të nxënësve që po duan të regjistruar në shkollat profesionale, por besoj që ende nuk kemi shifrat të sakta, me qënë se do kemi edhe një afat tjetër që është në fund të muajit gusht, por po e flasim tani për pak të si vjeç sa keni informacione dhe ato të vitit të kaluar, cila është situata. Është vërtet që tani nxënësit janë të interesuar që të regjistrohen në shkolla profesionale të mesme, se i kemi disa të tilla në kryeqytet? Po, atëherë, si që dhe ju e cekët, është ende nuk i kemi të dhënat e fundit për regjistrimet për këtë vit shkollor, do të thotë 2019-2020, sepse është edhe afati i dytë, mirë po interesimi është rritë në disa profile, jo në të gjitha. Është bërë një fushat pak më e madhe, të them, sa i përket arsimit dhe aftësimit profesional, po natyrisht gjithë interesimin të fëmijët për të regjistruar në arsim dhe aftësim profesional e drejton edhe nevoja e tregut punës. Dhe natyrisht Prishtina si kryeqytet i ka mundësit më të mëdhaja edhe për punësim dhe natyrisht në disa profile ka edhe rritje. Do na i përmendni profilet, po e flasim për vitin e kaluar, besoj që në përgjithësi juve keni njohuri se çfarë më shumë në çka janë të interesuar të studiojnë, të mësojnë, me cilin themi zanat. Them drejtën, vjet kemi pas një ngritje shumë të madhe në drejtimet e mjekësisë. Po e di me dhe faktin, ka është edhe e njoftun tash edhe për gjithë që sidomos në infermier, për shkak edhe punësimit jashtë Kosovës. Mande i ka pas të automekaniku si drejtime,
te ekonomiku, gjithashtu te administrim biznesi dhe disa profilet cilat më shumë kërkohet punë, sidomos si që thash në krye qytet me qenë se ka shumë, do të thot, biznese të reja që hapen apo biznese, se zakonisht e ne edhe në biznese ka lëvizje shumë të madhe të punëtorve. Dhe kështu që këto tri profile edhe përpunimi i ushqimit ka qenë në shkollën e bujqësisë, për shkak edhe të kushteve që janë krijuar brenda shkollës, po edhe për shkak nevojës. Do kaloja më një herë te ju, zoti Berisha, e dëgjua që ka një interesim pak më shumë të nxënësve vit pas viti dhe zonja mjeku na e tregoi se në infermieri janë më të interesuar dhe në automekanik. Po juve si të themi përfaqësuesi aliancës të bizneseve, çfarë mund të na thuani? Janë mjaftueshme këto vetëm në infermieri dhe pastaj në automekanik. Çka ka më shumë nevojë? Çfarë do u propozoje? Do shta dhe mund të gjojnë edhe prindërit edhe në zënësit që çka ka më shumë nevojë tregu? E themi në Kosovë. Unë kështë thonë se Alianca Kosovare e Bizneseve vitet të tëra, po thoi se dikon prej vitit 2004, po sidomos njërë eksplicite prej vitit 2008, ka përcjellën tregun e punës, apo nevojat e tregut të punës, dhe në vazhdim si, do më thonë, ka publikuar hulumtime vjetore, të thëmë, për mes një hulumtimi vjetor, për nevojat e tregut të punës. Ashtë të vërtet se vazhdimisht, do më thonë, ka ndryshuar nevojat e tregut të punës, prej një situate kur kryesisht interesimi ma tepër ka qenën për vendet e punës ku ofrohen shërbime, ajo krejto reflektu për shkak mungesës industrijës në Kosovë, fillimisht viteve, do më thonë, prej 2000-tës deri dikon 2010-ën, mirë po është një vërtetë se tashvesh po vinë duke u dalë fokus profile shumë ma atraktive, shumë ma të kërkushme, sidomos profile të cilat bazojnë në industritë përpunuse, do më thonë në industrinë përgjithsi, po sidomos në industri përpunuse. Ato kryesisht, do më thonë, janë specializime, do më thonë, të ngushta, me qenë se për çdo ditë edhe teknologjia industriale po avansohet, atëherë fokusi i kërkesave të punës, apo kërkesave të tregut, është ma tepër në profilet, do më thonë, edhe të specializura. Për shambull, prej aty në ma thjeshtav të them, prej mekatronikës, e cila është gjithashtu një profil, apo një profesion i teknologjisë së lartë, deri të profilet e teknikve të digitalizimit, apo të pajisjive digitale, e kështu me radhë. Ne si Aljans Kosovar të bizneseve, këto hulumtime i kemi ofru në shërbim të publikut, jo vetëm të publikut, po sidomos të institucionëve të Kosovës, apo të qeverisë të Kosovës, para se gjithash i kemi ofru e Ministrijës së Mirëqenjes dhe punës dhe mirëqenjes sociale, pastaj i kemi ofru gjithashtu këto ulumtime edhe Ministrijës Arsimit, ma konkret Departamentit Arsimit dhe Arsimit Profesional. Qatë u propozoj juve nxënësve, ata që e kam përfundu klasën në 9 dhe ata më tutje, ku u kishe thënë që mund gjenë më letë punë, ku duhet të registronë ata, në cilat shkolla? Ne si pas ulumtimeve deri tashme, si do mos kove të fundit, të 2012-ës, 2014-ës, 2017-ës lumtimi fundit, i cili është i publikuar, kryesisht, në vërtet kërkesat më të mëlloja janë në ndërtimtari, ma konkret, profilet të ndryshme të ndërtimtarijës, morator, suvatus, mosem, edhe në gjyros, e kështu me radhë, edhe pastaj, sidomos, vjen me njëre industria përpunuse që përmenda, do më thonë në industrit metalike përpunuse, apo në industrit tjera, do më thonë, të cilat miren me përpunimin produkteve të ndryshme. Është e vërtet se ka interesim edhe në profile të administrim biznesit, mirë po aji është një profil mëse maj përgjithsuar, edhe të rinjë po konsiderojnë se për mes administrim biznesit mund të shprejnë aftësitë apo shkallësitë të tyre menaxhuese në të gjitha, do më thonë, fushat e ekonomijës, qoftë ato të tregtisë, shërbimeve, apo mëse maj edhe të industrijës që thash më herët. Zonja Majlinda, a mund ju lutemi të na thuani
Tani, zonja Mjeku e tha se ka rritje të nxënësve, ka interesim të nxënësve me u regjistru në shkolla, është infermieri, sepse ata po gjejnë punë sidomos në Gjermani, cili ministri i shëndetësis, tashti që ishte gjatë kësaj jave në kryeqytet, në vizitë që bëri, tregoj që ka nevojë Gjermania për 50 deri në 60 mijë infermier, dhe ai ka arë këtu në Kosovë, me kërku, dhe më thonë, ai tha që mund t'i gjej disa prej infermierve këtu në Kosovë. Zotri Berisha nga tha që nga tregoj edhe cilat profile janë të kërkuar, a ku mund gjej në punë ata në zënës që përfundojnë shkollat profesionale. Ka këtu balans mes tregut, qëfar e kërkuat, qëfar punëtor kërkuat dhe në zënës dhe ata që kryen shkollat. Ka apo nuk ka balans? Gjitha informatat cilat i thanë para forësit e mi, e do të tjenë sakta, do të të ka një përmirësim, mirë po përmirësimi do të vazhdoj, pra rështu se ende egziston kjo mësë përputjen mes nevojave tregut punës edhe vetë do të të profileve të cilat ofruan në shkollat profesionale. Këtë mund të avrejmë gjatë gjithë kohës dhe kjo ndodhë përshkak të, dhe të të mos bashkëpunimit, mund them, në mes të vetë sektorit privat në nivel lokal me shkollat profesionale. A e përmendi para forës i Zoti Suat që dhe të të janë disa profiljet të cilat përkërkun, si në sektorin e prodhimtaris, sa i përket përpunimit, mund themi për përpunimin e metalit, për përpunimin e prodhimeve drusore, apo përpunime të ushqimit, janë këto profiljet që me të vërtet dhe të ka një nevojt madhe, dhe sidomos dhe të këto industri kanë ankesa gjatë gjithë kohës që kanë munges dhe të punëtorve, pra arsye se punëtorët e tyre kohëve të fundit janë vetëm duke e lënë vendin, duke shku në shtetit evropiane, dhe ata po ballafaqohen me problemet të mëdha në gjetjen e fuqisë punëtore të re. Unë e ceka për para dhe të që existën dhe të një disbalans, dhe mendoj që këtë disbalans mund shumë letë të i kalohet, sikur dhe të kishte dhe të një bashkëpunim më të ngushtë në mes të sektorit privat në nivelin lokal dhe shkollave profesionale, mirë po gjithashtu edhe vetë dhe të dëshirës dhe mundësis dhe vullnetit nga ana e Ministrisë Arsimit që të bëjë ndryshimin e profileve në shkollat profesionale. Si po menoni ndryshimin e profileve? Këtë them për arsye se ekziston dhe tëtë një nevoj që vjen dhe tëtë nga vetë bizneset, nga sektori privat, që mundohet dhe tëtë i bëjë këtë ndryshime në shkollat profesionale, mirë për ekzistojnë edhe disa kufizime nga anë e shkollave profesionale që nuk mund t'i hapin këto profile për shkak të dhe tëtë kufizimeve bugjetore, apo për shkak të reduktimit, apo dhe tëtë reduktimit, apo largimit të punës të mësimdhënësve nëse nuk janë të ati profili, dhe tëtë nëse nuk përshtatët. Po e marrë një rast konkret, dhe tëtë nëse egziston një profil në shkollat profesionale, i cili nuk është i nevojshëm dhe duhet hapet një profil i ri, atër dhe tëtë ata mësimdhënës të cilët japin këtë profil që duhet të mbyllët, po e marrë një rast administrim biznesi, për shembull, shtrohet pyetja se çka do të ndodhë me këta mësimdhënës. Do thotë ekziston ajo brenga se do të paraqiten do thotë probleme sociale me këta mësimdhënës. Dhe shtrohet pyetja nëse mbajmë do thotë një lloj matje, a është më e rëndësi do thotë që ti aftësojmë të rritë edhe në fund të ngjerin dhe të të pa vende pune, apo të ritrajnojmë, rikvalifikojmë ata mësimdhënës në mënyrë që ata të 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 mund të kyqen në ofrimin e profileve tjera. Kjo është dhe të të një gjë të cilën Ministria duhet të ndërmerë, pra është se nga ana ime, mirë po dhe nga ana e kolegve tjertë si punojmë të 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 ngoshtë edhe me institucione, edhe me ministri, edhe me dhe të të sektorin e biznese, e shojmë që është një gjë shumë rëndësishme dhe një hap i cili duhet në ndërmirët. Nuk është Kosova e vetëmja që balafaqohet me këtë problem, janë gjitha shtetet që balafaqohen dhe janë balafaqohen me këtë problem. Zgjidhja vetëme është dhe të të zhvillimi një mekanizmi në mënyrë që këta mësimdhënës të cilët mund të ngelin dhe të cilët papun, të mund përmes mekanizmit të ritrajnohen dhe të kyqen në profilet të cilat dhe të mund t'i ofrojnë. Zonja Mjeku, sa po e tha që Zonja Bajraktari që
çfarë mund bëni ju? Çka mund bëj këtu ministria? Po, ne si ministri veç jemi në rishikim të plan programeve së bashku me kolegët që edhe i kemi këtu. Do të thotë ku të gjitha profilet janë rishiku duke fillu nga emërtimi i tyre. Do të thotë dhe fuzionimi i disa profileve në profile të caktuara që i kërkon tregu i punës. Do të thotë jemi në proces, e kemi përfunduar me klasën e 10, mandej kemi ne aty si ministri, po edhe me kolegët, janë edhe disa procedura tjera, apo rregulla tjera, të cilat duhet i ndjekim. Natyrisht kemi edhe një dokument i cili është hartuar nga Ministria e Punës, që quhet klasifikimi i profesioneve, ku ne kemi marrë si bazë orientim, apo jo marrë, po atë duhet ta marrim, që i cili përcakton profesionet, të cilat duhet jenë në treg, dhe do të thotë edhe profilet tona janë rishikuar në atë standard, po ashtu të secilin sektor veç e veç e kemi diskutuar me shoqatat e bizneseve dhe kanë qenë pjesë e punës për të rishikuar, plotësuar, ndryshuar çka ka nevojë tregu. Po ashtu kemi edhe hartimin e standardeve të profesioneve, e cila është po ashtu një dokument bazë i cili na jep, i cili do të thotë e përmbush kurrikulin sepse janë të gjitha dhënat nga bizneset. Dhe besojmë që në këtë mënyrë do të arrim që, sepse kemi profile shumë, kemi diku 160 profile, të cilat ofrohen në gjithë Kosovën, do të thotë në gjithë shkollat profesionale, dhe tregu tash, si që tha edhe kolegu, po e kërkon, diku e kërkon specifike, po diku e kërkon edhe të përgjithshme. Tash është më lehtë me Ministrinë e Punës, cilë të ofrojnë që i përmendi kolegu kurset shkurtra, do të thotë ku janë kurset shkurtra dhe ata mund të specifikohen, po nëse e keni në nivel, do të thotë, 3 vjeçar, siç është arsimi dhe aftësimi profesional që është në kuadrët Ministrisë së Arsimit, atëherë është e pamundur që për 3 vjet ne të bëjmë një kurrikul vetëm për shembull, për ujësjellësin. Se ai atëherë ai person, do të thotë ai fëmijë, ai kandidat do të jetë shumë i ngushtë në njohuritë dhe shkallësitë e tij, përderisa e kryen një shkollë profesionale 3 vjeçare. Kështu që me Ministrinë e Punës ne jemi shumë bashkëpunim që ato profilet specifike, të cilat i kërkon tregu me kurse afar të shkurtra dhe mund të gjejnë punë, që ata t'i ofrojnë ato trajnime, që natyrisht edhe ato janë të akredituara, të licencuara të gjitha si institucione, kanë kaluar të gjitha procedurat, ndërsa ne të shkojmë, do të thotë, kualifikime. Se të arsimi dhe aftësimi profesional, shkolla profesionale e ofron kualifikim 3 vjeçar me cilin e merr një diplomë. Kështu që nuk është edhe, do të thotë, Majlinda e tha që është lehtë dhe mund të bëhet lehtë, po nuk është e lehtë. Jo për shkak se ne dojmë të rahatojmë apo të mos ndikojmë të mësimdhënës, vazhdimisht do të thotë duhet patjetër të përmend të gjithë partnerët tanë zhvillimor, të cilët na përkrajnë në trajnimet ndryshme, ku bën pjesë edhe Majlinda. Kemi vazhdimisht në arsim profesional ka pas trajnime për mësim dhënës dhe vazhdon të ketë, tash kemi fillu më specifike, kemi edhe mësimi në vendin e punës, të cilin e kemi regulu edhe me udhëzim administrativ, i cili pritet shumë shpejt të aprovohet, dhe kemi ofru edhe kemi hartu apo zhvillu dhe i kanë kalu të gjitha procedurat edhe disa programe për trajnimin e instruktorve në vendin e punës, po dhe instruktorët në shkollë, që nëse ata i kalojnë këto trajnime, asnjëni nuk do të mbetet pa punë, se natyrisht ai trajnohet me atë kualifikim apo atë trajnim për pjesën, do të thonë profilin cilit i takon. Mandej shkollat profesionale ka shumë mundësi, që sepse ne ofrojmë brenda saj edhe këshillimin karrierë, edhe siç e thash instruktorin për çështje të ndryshme, është ndërmarrësia, ka mundësi ndryshme që ata mësimdhënës që janë, do të thotë në sistem, të mbulojnë ato hapësira ku ne nuk mund të shtojmë, natyrisht nuk ka nevojë të shtohen numër tjetër i mësimdhënësve, po me të sepse ata pak a shumë tash ne dim se të gjithë e dim gjendjen, po ata e kanë bazën, ose janë inxhinier në shkollat profesionale, ose janë ekonomist, po ju du, po, teknologjia përparon të trajnimet vazhdushme. Kështu që ajo është që ata mund të plotësohen dhe mund të përshtaten dhe të ofrojnë të nxënës atë që ka nevojë. Është duke u kriju një bazë e mirë, besoj, me të gjithë, po thonë me të gjithë partnerët, edhe fatmirësisht që biznesi këto 3-4 vitet e fundit, tash për shkak edhe të zhvillimeve, për shkak lëvizjes tyre, po edhe janë rritë, thënë drejtën, ka tash biznese që edhe bashkëpunojnë shumë me shtetet jashtë, do të thotë, mallrat e tyre shiten edhe jashtë Kosovës, dhe natyrisht ato biznese duhet kenë që ta
promovojnë biznesin e tyre duhet kanë edhe punëtorë kualifikuar. Dhe kjo është normal që kërkojnë të kërkesa edhe kështu që fatmirësisht kohëve të fundit kemi një bashkëpunim më të mirë edhe për herë të parë po vijnë bizneset në Ministrinë e Arsimit për bashkëpunim. Që është se gjithmonë ne kemi shku te ta, ka ndodhur kur i kemi thirr 60 kanë ardhur 6, kështu që tash vazhdimisht janë në çdo dokument pjesë e procesit. Zotri Berisha, me cilat shkolla profesionale Alianca ka ka marrëveshje bashkëpunime, edhe ju personalisht ose kolegët e juaj, a keni qenë ndonjëherë në shkolla profesionale, a keni diskutuar me nxënës, a keni diskutuar me mësimdhënës, me drejtor shkolle, me tregu sa është një profil, sa nxënës i ka profili tjetër, teme ndoshta edhe sektor, sa ka automekanik në shkollën Shtjefën Gjeqovi, sa ka në shkollën 7 shtatori për hotileri e turizëm, a keni marrëveshje bizneset private, se pse ju keni nevojë, nëse dali në kryeqytet, në rrugë ndryshme ka lokale shumë, që ka, thejme, kamarjerë që jenë me fakultet, ekonomik, juridik, ndërkohë që shkolla profesionale ka të aman drejtimin për kamarjerë. Na tregoni, sa marrëveshje bashkëpunimi i keni me shkolla? Po kështu, në përgjithësi, Aliansa Kosovare e Bizneseve është, e thash më herët, shumë e ndërlidhun mbi bazën e marrëveshjeve të bashkëpunimit, sidomos me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Në shkolla, a keni qenë? Jo, në shkolla, a keni qenë? Pastaj me Ministrinë dhe shta rrumbullaksoj. Pastaj me Ministrinë e Arsimit. Për shkak e thëmë këtë, se në Ministrinë e Mirëqenies, apo të Punës dhe Mirëqenies Sociale, janë qendrat për aftësim profesional. Në Ministrinë e Arsimit, kuadrë Ministrisë Arsimit janë që thamë shkollat profesionale. Andaj, në basë këti bashkëpunimi me këto dy digastere kryesore, Alianca Kosovare e Bizneseve në vazhdimësi ka qenë afër edhe shkollave, qoftë qendrave për aftësim, për arsim dhe aftësim profesional. A me një nxënës me bo praktik edhe, në biznese? Po, pikrisht në qatë kuptim, do më thonë, ne kemi ndërlidhur qendrat për arsim dhe aftësim profesional dhe shkollat profesionale i kemi ndërlidhur në vazhdimësi me biznese. Tu insistu që biznese, do më thonë, të pranoj numër të saktuar të nxënësve nga këto qendra të arsim profesional ose nga shkollat profesionale, të cilët duke kryer praktikën profesionale, aftësohen dhe bizneset, mos thënë në një të ardhme të afërt, mundën ta zgjidhin problemin e punëtorëve apo profesionistëve, sidomos të. Ta pyesim zonja Mjeku, është e vërtetë? A dërgoni ju nxënës me bë praktikë në biznese? Po, edhe në ndërmarrje publike po ashtu, janë të interesuar ata. Po, janë të interesuar, ka përveç ne si ministri apo aleancë apo partner zhvillimor që shpesh, domethënë për shkak projekte të ndryshme i ndihmojmë. Këtu duhet ta përmendim që çdo shkollë profesionale, çdo drejtor dhe mësimdhënës prioritet e ka bashkëpunimin me ndërmarrjen. Do të thotë është nuk është e drejtë nëse se përmendim, ka marrëveshje të shumta. Po unë isha anal më shumë se marrëveshja është një copë letër. Te implementimi i asaj. Po dhe a realizohen këto. Te implementimi, te realizimi i praktikës profesionale. Unë nganjëherë do të thotë kom thënë edhe më herët publikisht dhe thon vazhdimisht që bizneset duhet i shohin këta fëmijë si punëtor të ardhshëm të ndërmarrjes, për zhvillim të ndërmarrjes së tyre, të biznesit të tyre. Do të mos më shfrytëzu veç me punu jo, praktike po, dhe as kontratë as kur gjë tjetër. Po, do të thotë për atë tash e kemi rregulluar me një udhëzim administrativ se cilin e përmenda më herët ku tash edhe pse edhe më herët ka ndodhur. Po jo ashtu si në realitet ne po e flasim po, cilë, si flasim në realitet. Kjo. Ndërsa tash do të fillojmë që me udhëzimin administrativ që është rregulluar që biznesi e ka komplet drejtën të shkoj dhe të zgjedh. Nëse i duhen 5, merri 5. Po ata 5 të aftësohen për nevojën e tregut. E jo ta dërgojmë ne, tash pse e kemi një marrëveshje, ta dërgojmë një klasë me 30 nxënës dhe ata domethënë të shkojnë vetëm sa një ditë ose dy ditë, sa me pa do të thotë pajisjen mund njoftu. Është përcaktuar në udhëzim administrativ që ata të aftësohen të punësohen, po, edhe njëherë, jo të shfrytëzohen. Natyrisht, natyrisht se kjo ka një herë dhe ka që... Dhe praktik, me punu po, sigur punëtor tjerë që paguen edhe pastaj... Po, kjo është edhe qëllimi i këti udhëzimi administrativ, ta shta shojmë sa do të na implementohet, po i kemi diskutu shumë, dhe me thonë, a udhëzimi administrativ është bo me bizneset. Edhe besoj që do ta mbajmë fjalën, që jo fëmit të rritë, se ata mandej po i hupin edhe pakat vullnet që e kanë për me shkuen. Po, mos flasim për pagesën, po, mos flasim për pagesën, do thot, po edhe pagesën e kemi lënë të hapun, po në momentin që e nënshkru në kontrat, do thot aty duhet ketë një, do me tha një shumë simbolike që ta
ta nxit atë ri që ta doja atë punë dhe të shkoj me vullnet në atë punë dhe të mësoj prej asaj pune. Edhe e mira tjetër që e përmenda është ky instruktori tash që do të certifikohet, sepse ne shpesh në biznese nuk kemi gjetë person i cili do të mirret me fëmijë, se s'kan kohë, ajo është biznes. Ta thash, do të thotë edhe punojnë njerëzit të tjerë ndërkohë që askush nuk ulet me. Që këtu kanë vërejtje edhe të mësimdhënës, edhe të instruktorët tan të praktikës, ajo kanë thonë shkoni këtu në praktikë dhe ajo është largu. Tash ai e ka krejt portfolion, i ka dokumentet që ia duhet i mbush, i ka të do të thotë gjithë procesin duhet ta arkivoj. Se ai do të jetë edhe vlerësimi për kandidatin, për nxënësin. Kështu që besojmë që kjo tash do ta ngrit pak më shumë që ai fëmijë që shkon në praktikë profesionale të mos mbetet vetë që ka shku, apo të shkojë në villa gërmi dhe të pastrojë oborrin, po të merr taman do të thotë ato shkatësit për cilat ka shku. Zonja Barakari, cili është realiteti? I dëgjua dy palet. Besoj që keni vizituar edhe shkolla edhe biznes edhe nxënës që kanë dhënë nga shkollat. Realiteti cili është? A zbatohen? Do të thotë si tha edhe vetë Valbona, faktikisht realiteti ka qenë pak tjetër. Do të thotë ekzistojnë ato marrëveshje, mirë po sa implementohen është një pikë pyetje. Nuk mund të themi se gjitha shkollat do të thotë nuk i bëjnë, ka shkolla dhe cilat i bëjnë, mirë po më shumë është bazuar në vullnetin e mirë të vetë menaxhmentit shkollave edhe vetë mësimdhënësve. Me anë të do të thotë paraqitjes apo fillimit të kësaj sheme mësimi në vend punës, me që rast kam qenë vetë pjesë edhe kemi bashkëpunuar shumë ngushtë me ministrin, do të thotë është bën një çasje tjetër më e strukturuar, ku do të thotë nxënësit me të vërtetë është dashur që të angazhohen në biznese. Duhet ta kemi një gjë të qartë që nxënësit nuk mund të përgatiten sipas nevojave tregut punës nëse ata nuk i ekspozohen praktikës drejt për drejt, praktikës reale në ambient të biznesit. Çfarë keni vërejtur ju? Janë derë hapur bizneset? Ka ndryshim, po. Ka ndryshim pozitiv. Ka ndryshim pozitiv. Do të thotë, unë kam qenë edhe gjatë gjithë kohës e kam monitoru, do të thotë, këtë zbatimin e skemës mësimi në vend punës, e cilë është zbatu, do të thotë, gjatë vitit kalum shkollor, tash ka përfundu. Dhe mund të them që ka ndryshim pozitiv, mund të them edhe me numra, me shifra. Prej 151 nxënësve që kanë qenë vendosur nga do të thotë nga 11 shkolla profesionale të shpërndara në komunën në gjithë territorin e Kosovës, 142 nxënës kanë përfunduar me sukses, do të thotë mësimin në vend punës. Do të thotë bizneset kanë qenë shumë të kënaqura me performancën e nxënësve. Mirë, po po ashtu edhe nxënësit kanë qenë shumë të kënaqur me kushtet të cilat janë ofruar bizneseve si dhe instruksionet të cilat ju kanë dhënë nxënësve gjatë punës praktike. Qërës i këti suksesi, mund të them, janë këto elemente cilat i përmendi veç Valbona, mirë po si qërës, mund të them, ka qenë edhe vetë të futja një kompenzimi simbolik, i cili është bërë nga anaj biznesit, një gjithë cilin e bëjnë bizneset edhe në shtetet e zhvilluara, për arsye se me antë kësaj... Stimulim. Po, është një stimulim për nxënësin, mirë po dhe vetë biznesi, nëse kontribon financiarisht, apo qoftë me kompenzim të ushqimit, apo transportit, dhe të tëtë është më i angazhuar dhe më i përkushtuar që të punën me nxënësin. Dhe të tëtë nuk e merë ka të punë si në punë rutinore, të alej nxënësin anash dhe mës të angazhuat me të, mirë po kërkon dhe të tëtë që kërkon për nxënësit angazhim, gjë që e bën dhe tëtë një situatë fituse, win-win situation për të dy palët. A mund të shtutëm në atë regunë, hajtë të flasim për shkollat e Prishtinës, besoj që ke qenë në disa nga shkollat e Prishtinës, po teme profesionale, që arsim profesional, dhe cilat janë kushtet infrastrukturore. Po. Çfarë ke vrejtë? Në shkollën Shtjefën Gjeçovi ka automekanik, instaluës të rrymës, ujit, pastaj edhe të ngrojes, ka shumë profile të ndryshme, po besoj që janë edhe të mira. E përmenda edhe 7-7 orën, ka shumë shkolla tjera profesionale. Cilat janë kushtet infrastrukturore? Besoj që ndoshta ka ndonjë ndryshim, themi pozitiv. Kam pas fatin të punoj në projekte të ndryshme për 20 vite rresht dhe i një shumë mirë shkollat profesionale, do të thotë në shkollat e krye qytetit këto, shkolla që është shumë mirë e pajisur, është shkolla Shtjefën Gjeçovi, për arsye
se kanë thirrë donacione të ndryshme, do të thotë nga donatorë të ndryshëm dhe me të vërtet kanë arritë që të kenë do të thotë një infrastrukturë shumë mirë zhvilluar, me punëtori shumë mirë të pajisura, të cilat do të thotë ju mundsojnë nxënësve që me të vërtet i praktikojnë të marrin ato shkatësi për nevojshme për të arritur atë kualifikim. Sa i përket shkollave tjera, mund të them, është njëkohësisht është edhe shkolla do të thotë agrobiznesit, e cila është e pajisur po, dhe me vërtet janë të angazhuar, ka kushte shumë të mira, po. Ka kushte të mira, e kanë do të thotë vetë kuzhinën ku i praktikojnë, i kanë serat, gjitha do të thotë nga donacionet, mirë, po me të vërtet kanë arritur që të mirëmbajnë ato punëtori dhe vazhdojnë do të thotë të shfrytëzojnë për të mirën e nxënësve në mënyrë që ata do të thotë të aftësohen për profilin. E interesin nxënësve? Si? Interesi nxënësve për të mësu? Interesi, praktikën, po. Për me gatu pasole po, këto, a kërse? Po. Këta kanë... Kur shkojnë interesi, të po. Jo, interesi nxënësve, po. Është, ku ka kësë loj kushte është, dhe tëtë interesimi nxënësve me të vërtet është më i lartë. Deri sa, nëse nuk ka kushte, është shumë ashtirë, me mësu. Po. Të tërheqja ma e ma dhe është për mes ofrimit kushteve dhe vendet. Ka nxënësve cilë me të vërtet më te për e preferojnë dhe ndinë knatësi që me punu praktikisht, se sa me mësu teori. Pastaj, shkojnë ma të përgatitur, zotë po. Berisha. Në është atë infrastruktura, po. Kisha më i po, po, pastaj do vive. Po. Jeni të knaqër ju me nxënësve që u vinë tek ju në basë marveshjeve që i keni me bashkëpunim dhe basa. Jeni ndarë të knaqër se, besoj edhe kushtet, jeni të knaqër ju me kushtet që i kanë në shkollat? Me kushtet të cilat i kanë shkollat. Edhe a mund të, apo ju vinë të knaqër? Kështë ndërlidhën krejt qashtin e arsimit profesional me një qasje mësë të thamë kryesore apo thelpsore, që vitet të tëra për kundër energjive të mba që do më thonë kanë investue edhe Ministri Arsimit, edhe Ministri e Punës apo Mirçengjes, po edhe ne si organizata do më thonë biznesore, defekti më i madhë dhe problemi më i madhë është të autonomia e arsimit kosovar, gjithsesi të autonomia apo pavarësia e shkollave profesionale. Ne si Aliancë Kosovare Bizneseve në vazhdimësi përmes përfaqësimit në disa trupa, sidomos në tri trupa në Këshillin për Arsim Profesional, në Agjencionin për Arsim Profesional, si edhe në Autoritetin Kombëtar, në vazhdimësi kemi bërë thirrje dhe kemi këngul që arsimi në përgjithësi, po sidomos arsimi profesional duhet të pavarësohet apo duhet të jepet një autonomi se? Shumë më e madhe, meqense deri tash përkundër gjitha këtyre përpjekjeve, përkundër të gjitha këtyre reformave, kurrikulave, ndërlidhjeve, krejt ato këto me gjithat janë edhe matutje sillemi në një rreth vicios dhe realisht e shohmi se suksese domethën mungojnë në arsimin profesional. Ma konkret, u përmend Shtefan Gjeqovi. Po. Shtefan Gjeqovi vërtet është pajisur me pajisje ma moderne domethën sa i përket një institucioni shkollor. Fatkeqësia është se ato nuk mundën me u praktiku apo më përdorën në mënyrë racionale. Se? Ma konkret, Shtefan Gjeqovi on gjendje me prodhue për treg do më thonë produkte të ndryshme, po, nuk e anomalia nuk... me modhe se Shtefan Gjeqovi për rrethujat e shkollës vetë, 4 heret duhet të shpallë të nderin për mes ministries edhe që t'i zgjidhë problemin e rrethujave të do më thonë shkollës vetë. A në të kundërtën, Shtefan Gjeqovi on gjendje me furnizu më thamë të gjithë tregun Kosovar, këtu është defekti, me një autonomi të plot edhe menaxhuese, edhe financiare sidomos, të arsimit sidomos profesional, arsimin profesional Alianca Kosovare e Bizneseve e shef si ekonomi, e shef si industri, e shef më sem edhe si biznes. Kjo nuk do të mund nënkuptue në kuptim negativ, pavarësisht që do më thonë e shef si biznes, ato të ke fundit janë institucione publike, ato kanë logarithonjën ndaj paras publike, po aja që ka e shef mundësien e zhvillimit vetvetiu të shkollave profesionale, edhe ndihmës shumë më të madhe ndaj ekonomisë kosovare, është se shkolla profesionale apo arsimi profesional duhet të pavarësohen, duhet të menaxhojnë ata fondet, buxhetet, të cilat i jep prej arsimit, ministri i arsimit, buxhetin e vet, po, edhe duhet të obligohet. Edhe të marrin donacione nga biznese ndryshme, kishin më mirë dhe më lehtë, besoj. Do të obligohet, domethënë, shkolla profesionale edhe me krijim apo me gjenerim të hyrave shtesë pas buxhetit.
në një përqindje të saktuara. Me këtë rast, vetëm të përfundoj, me këtë rast, jëmë shumë i bindun, thel i bindun, me qënë se ka resurse të mloja edhe të stafit menaxhues, po edhe të stafit profesionale, po të psimlazve, po sidomos ka resurse të mloja që thamë të nxazve, atëherë arsimi profesional do të ishte shumë ma aktiv, shumë ma interaktiv, do të ishte një mobilizim shumë ma i gjithë mbarshëm, edhe i drejtorëve të shkollave, edhe i profesorëve të shkollave, edhe sidomos i nxënësve, edhe ata përballë buxhetit të vogël të them, që i ndon Ministria e Arsimit, ata do të ishin në gjendje për çdo ditë, për çdo vit të arrisin vetë financimin apo të hyrat shtesë dhe me këtë rast domethënë mundën edhe me ndikuar edhe në lësimin e buxhetit edhe apo të mund bëhet kjo zonja mjeku. Shkurtimisht ju lutem. Vetëm një ndryshim kështu me një reform të thellësore. Mund bëhet, edhe është e parapara edhe me ligjin për arsim dhe aftësim profesional, do të thotë që këto shkolla duhet ta kenë autonominë sepse është vetëm një mënyrë që këto të mbijetojnë apo ka të tregojnë sukses. Domethënë hapat e parë veç janë bërë. Janë bërë ne do thotë është e pamundur që në arsim profesional të kesh sukses nëse ai trajtohet njëjtë si shkolla fillore apo një shkollë tjetër gjimnaz, sepse ne kemi një formulë financimit e cila i trajton të gjitha njëjtë, që është 23 euro, 23.7 euro për kokë nxënësi. Po në arsim profesional nuk mund trajtohet në atë mënyrë, sepse ata ka nevojë për do thotë për material shpenzues, për blerjet makinave, për riparim, për kurse tjera faqshkurta, i kanë gjitha mundësit, do me thonë, edhe në aspekt ligjor, i kanë gjitha mundësit që të ofronë. Ne si ministrive që kemi fillu me rishikimin e formulës e financimit, të arsimit para universitar ku jenë, dhe arsimit profesional, edhe kemi, deri tashti veç janë bo, është bo një kosto për profile, dhe mendojmë që prapë, se nuk është hera, vetëm tashti po diskutohet, ne si ministrive kemi kërkuz disa herë, së bashku me gjithë partner tjerë, që këto shkolla të kemë bugjetin në bazë të sektorit apo profileve dhe nevojës për profile. Kjo do ishte ajo mrekullia që do të ndodhte, sepse është vetëm një mënyrë, si që thash, që këto shkolla të mbijetojnë dhe të tregojnë vetën. Kanë mundësi edhe sepse kanë mundësi të ofrojnë kurse afat shkurtra, po ashtu sepse kemi mrenda edhe arsimin për tritoni cili ofrohet. Ka mundësi të shesin apo të jenë pjesë ndë një tenderi të një komune për ofrimin e... Dhe me thonë, vetëm presim që gjatë kohës të realizohet kjo. Të realizohet, natyrisht, këtu duhet një vendimi qeveris, një vendimi Ministrisë Financave, gjitha ato... Hajde të presim që ato të tregojnë interesin. Po, është, do të thotë, diçka e cila në gjdo raport, në gjdo analizë që kemi, që i bëjmë bashkë, i ulumtojmë, i analizojmë, kjo është njëra e vetme për me ecë për para. Zonja Mjeku Berisha dhe zonja Perektori, ju faleminderit shumë që ishit sot në studio. Faleminderit për ftesën. Tani miq të dashur, ju ftoj të ndiqni rubrikën Eci në Prishtinë. Pikërisht për Prishtinën e re, sa zona i përfshin, nëse është një lagje e tërë apo ka më shumë, është e shpërndarë dhe çfarë parashë plani rregullues për këtë flasim për Prishtinën e re, në sa zona ndohet dhe si do të duket. Zotri Krasniqi, ku jemi tani dhe cila zonë e Prishtinës së re përfshin? Resha, faleminderit për ftesën. Aktualisht, siç e thekët edhe ju, jemi në zonën Prishtina e Re, zona Perëndim. Dhe sa për informim të opinionit, Prishtina e Re ndahet në tri zona, gjithsesi në zonën Prishtina e Re, zona Perëndim, zona Qendër dhe zona Lindje. Aktualisht jemi në zonën Prishtina e Re, zona Perëndim. Dhe që të kthehemi pak mrapa në histori, t'ju informoj se kur për herë të parë u caktu Prishtina e Re si zonë, në 2004-ën, gjithsesi me planin strategjik zhvillimor Prishtina 2004-2020, është caktu dhe u definu boshti i zhvillimit të Prishtinës në përgjithësi dhe ky bosht definohet nga veriu në jug dhe lindje,
Ndërkohë në 2013-ën Prishtina, gjithsesi komuna e Prishtinës aprovoi planin zhvillimor urban në të cilin prapu caktu Prishtina e re si zonë me ndërtime të larta dhe të ulta. Ndërsa në shtator të 2013-ës, kuvendi i komunës së Prishtinës aprovoi tri plane rregulluese, në të cilat definohen në mënyrë të qartë kushtet dhe kriteret për secilën zonë të caktuar. Zona e perëndimit prafërsisht ka rreth 400 hektar. Po, kjo zona perëndimore e Prishtinës së Re përfshin rreth 400 hektar, ndërsa Prishtina e Re zona qendër ka prafërsisht 360 hektar, ndërsa zona lindje e Prishtinës së Re ka rreth 290 hektar. Në përgjithësi çka ka më pas? Edhe këtu shtëpiat ku shihen, është zonë e ndërtimit të lartë, mirë po siç e cekë edhe më herët, secila zonë i ka dhe hapsirat me përmbajtje publike, si që janë hapsirat e gjelbërta, hapsirat për shkolla, për QMF dhe hapsirat tjera publike. A kanë shprehur interes qytetarët me nisë, me apliku për lejen ndërtimin me ndërtuar këtë zonë? Deri para 3-4 viteve nuk ka pas ndonjë interes të madh të zhvillimit në këtë zonë. Mirë po, 3 vite të fundit, siç po vrehet edhe nga ndërtimet, vrehet një fluks goxha i madh i ndërtimeve të larta që janë orientuar në sidomos në dy zonat e Prishtinës së Re, në zonën Perëndim dhe zonën qendër, të cilën do ta shohim më tutje. Do me thonë, krejt këtë rrugën që i kemi këndej do zgjerohet dhe pastaj këtu do bëhet. Atëherë si që njët, kjo është rruga vjetër e Shkupit që ka qenë ma herët, dhe në basë të planit regullus, kjo rrugë është e planifikuar që të zgjerohet. Jemi në zonën qendër të Prishtinës së Re dhe për dallim prej zonës Perëndim dhe zonës Lindje, zona qendër karakterizohet kryesisht me institucione publike, shtetërore dhe lokale, dhe pjesa tjetër karakterizohet me ndërtime të larta banesore. Armisht e emisionit ju flet Prishtina, kaq kishim përgatitur edhe për këtë të shtunë, por mos harroni se neve mund të na gjeni edhe në rrjetet sociale, e po ashtu edhe në portalin ton klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën ardhshme.